Storm, o dritë, o dashuri, o zemër, sa i bukur je ti. Kam patë shumë vapë natën. Po se lejnë, lejnë kondicionerët ndez kot në kot. E kishin lënë dje shpinë shumë të ftohtë, tani. O zemra ime ti, o i bukuri im ti, o zemra vogël ti, hajde, o shpirt, mos pi kafe, mos pi, o të keqen që më lëpin ti mua, ua, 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 djali im, ua, ua, djali im, ik andej tani, ik andej. Dhe shiu. O, sa bukur. O dritë që m'rri këtu, sa i mirë je më bir. Sa, mirë, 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 nuk do pish kafe tani. Ç'ndodhi? Çfarë nuk ka ndodhur më? Mbaron një analizë dhe fillon një tjetër. Ajde se mirë do shkoj. Ajo pa diskutim. Qa këma keti? Po. Ah, super. Ah, robi shkret, robi shkret. Ah, robi më. Ardhja e mamit, dje më bëri çik merak. Mami ishte shumë mirë. Mirë ishte, po pse erdhi kaq herët ajo? Personazh. Ajo është personazh e duan gjithë. Apo a do nisej? Po niset të martën ajo, ajo mund të kishte ardhur të hënën, s'ka prit dot. Do ketë ndodhë një gjullurdi atje jashtë. Nuk e besoj. Si do që t'jetë. Nuk e besoj. Dy kolege konflikti. Po, e kapa ku e kishe, po. Në atë punë do merren, do shkruajnë. E më mirë, okej. Titulli s'ka rëndësi, kontenti ka rëndësi, ça shkruajnë. Po. Absolutisht. Titulli vënë ça duan. Zoga ime ka shku në Krujë, zot. Danushi vdes të shkoj nëpër kështu ekskursione. Shala shkoi mirë andej nga jugu. Ku do shkonte? Palasë. Edhe po s'je koha mirë, prapë do kënaqet. Me shoqe do shkoj? Jo, po, shkon me të atin. Keni fjetur vonë? Unë po, të fundit. Ça thua? Se unë ngula këtu një çikë me mori Adi atë Klodin. Se filloi një debat për jo Kosova, jo po pse ma ofendove Kosovën, jo me atë Gresën, atë Laraskë. Edhe i hiperbolizojnë gjërat aq shumë. Po i fryj shumë. I hiperbolizojnë gjërat aq shumë me qëllim që të krijohet një Thua, me qëllim, kam përshtypjen e ka. Po me qëllim se tani Kastilet thash, ishte e mori i Adi veças. Se tha, dua të di unë ça ke kundra Kosovës, dhe unë afrova. Thash edhe unë dua ta di frazën ekzakte, kush ka qenë. Meqë u ngrit gjithë kjo tymnaje e paparë dhe me ulërima, me prekje kombëtare, me më the thash. Fraza kush ishte? Kush ishte fraza? Fraza ishte që dhe ky thotë dhe jeni tre veta që më keni prit në këtë mënyrë, thotë dhe nuk më ka ndodhë kurrë, thotë, se unë kam miq në Kosovë, kam njerëz në Kosovë dhe janë shumë mikpritës, edhe më pritët me këmbët e para. Për çfarë? Për një çështje gomari. Pra nuk ekzistonte fraza kundër asnjë gjëje. Të bëftë mirë zemra. Sa të mirë e paske bë, do ta kërkoj pastaj të më bësh mua një të tillë, po jo kaq të madhe. Po ikën? Ua, sa mirë i mblodhe, ë? Edhe ato të ferit, Bravo. Bora, edhe kur të kesh kohë dhe ato të ferit që janë te baulja Jo, aty, shpirt, jo. sikur, Jo? robat e ferit, E po pi kafe te dhe baulja cigare. që janë, Të ta- te të ta krevati afër almoj. ngjit me mozën, te baulja janë robat e ferit. Jo, jo, e ja ka Jo. lënë Gresës A, ja edhe ka do i lënë bëj Gresës. unë. Më fal, Jo, më fal, mi, jo. më fal. Kujtova se po merresh e ti. Jo, jo, okay, okay. Jo vetëm e para atletët e tenit. A ti japi atë që janë ma vonë? Zeza atletët që janë këto. Sigurisht ka një handicap për sa i përket komunikimit falë edhe gjuhës që përdor njëri, përdor E tjetri. pra edhe keq kuptohet Edhe lehtësisht. keq kupton.